Me thashe kam për gjithë ato që kanë diçka në mendje, ndrojnë diçka dhe besojnë në diçka. Vazhdo, puno fort me shpirt dhe me zemër, sepse sado që fjalët e këqija apo jo mbështetje mund të ketë vendi ku ti ndodhesh, edhe rrethana që ti je janë kundër kësaj që ti beson. Mos hiq dorë, sepse një ditë ka për të ardhur ajo që do. Dhe ke bërë të arritur.